Këtu ndodhemi zona Galaktikut në Durrës. Shikoni pak, më ndiqni pak këtë video. Është ky objekt i madh. Gjithë ky objekt i madh nuk shitet i gjithë, shitet vetëm gjysma. Pra, pronarja do shesi vetëm gjysmën. Janë tre kate. Çdo kat është i veçantë, është si e, projekt pallati. Është i organizuar në 2 plus 1 çdo kat. Në rast se ti apo miku jot doni të investoni, çmimi këtu është 155.000 euro, e cila sipërfaqja e tokës truall, tu mund të parkosh dhe makinat, është 202 metra katror, pra sipërfaqja, kupton? Ndërsa sipërfaqja e ndërtimit është rreth 200 metra katror. Çmimi siç e folëm është 155.000 euro. Kjo është çdo gjë me dokumenta. Është mundësi e fort e investimit. Në rast se ti bëhesh pronar i kësaj prone, ti e lëshon me qira dhe ke 900.000 lek çdo muaj. Pra, ke dy mundësi. O ta marrësh dhe të jetosh me familjen tate, ke mundësi edhe dy kate tjera mund t'japsh çunave, ose mund ta marrësh dhe të jesh pronar i kësaj prone që ti të përfitosh çdo kat 300.000 lekë në muaj, e kupton? Pra janë dy mundësi. Zona është zona Galaktikut, mrapa Galaktikut, ose 200 metra larg zonës Burgut Durrësit. Pra, ma ndiq këtë video, ma shpërndaj 202 metra katror tokë truall, 200 metra katror ndërtim, shitet vetëm gjysma, ku është kjo e bardha, shitet vetëm gjysma e kësaj prone. Edhe një herë, investoj sigurt, lekun këtu e ke 1 milion 900 mijë lekë muaj e ke sigurt, apo jo, Gjon? Pa tjetër, jepet me qera direkt, është zona afër qytetit. Po ne ta japim me qera. 800-900 metra nga stacioni i trenit. Tash për më tepër, më shkruani në WhatsApp ju që keni interes, sepse kjo është poshtë dhe video shkon e gjatë. Më shkruani në WhatsApp, do ja kaloj të gjitha në WhatsApp. Ju përshëndes. Hajde, Efremu, si që shpjegoj ti nga jashtë, të shpjegoj të nga brenda. Kur futemi këtu, këtu kemi shkallën që del ke tre kate. Kati i parë futesh këto ka hyrë veçantë. Është veçantë komplet. Është veçantë. E ke dy plus. Janë me balkone të gjitha, nga dy dhoma me balkone. Vetëm mobilimi ndo këtu, ndërtimi është i ri, Efrem. Bravo. I futi mobilim vjetë e jetë me qira si ste vet 300 euro 300 euro. çdo muaj. Si që shikon? Drita, Uji ka 24 orë. Si që shikon, Gjon, që këtu nuk ekziston asnjë pikë lagështine. Pa, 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 ndërtim. Ti shoh pak dhomat, Gjon? Dalim si. Një sekond, 2 minuta. Dy ato, dhe sy para bashkë. Një dhomë, janë me dritare persiane, janë me termike. Kjo është banjo e cila ka dritare me dritë natyrale. Urdhëroni, dhoma tjetër. Kjo ishte kati parë. Kati parë, pra, tamam si apartament, pallatit i kemi. E Gjono, t'ja tregojmë çunave edhe gocave, këto që do investojnë. Shi që shkalla o Gjon, shi që shkalla o shoku. Merë, merë. Merë parë. Dal pak të balkoni. Është gjithë ky balkon. Ndarja e me komshiun pa problem. Oborrin për makinat e ka përpara bollshëm. Zona është afër qytetit. Tregojmë pak apartamentin e brenda. Kjo është dera, kjo është dera Katin e dytë. për katin e dytë. Pra, Shkalla është e lirë për tre kate. Aha. Ka njëjtë projekt, Po, njëjti projekt është. punime shumë cilësore. Tregojmë dhe katin e tretë. Janë me balkonin të tjerë. Janë me dy balkone. Po, dy balkone, po. Balkone Është shumë e rëndësishme kjo. Ai pa se ja pa Galaktika. Galaktiko është këtu. 700 metra. Shkojmë te kati i tretë. Shkojmë ke kati tretë. Për lum kush e bleni 155 mijë tre kat shtëpi, ku ke se pa për qytetit? Hajde të palisoj të apim të shesim vetë. Jo, do shese vetën kjo. Hajde këtu balkoni i madh. Shikoj, shikoj. Super fare. Ja kanë pallat më fare qytetit. Ja. Këtu është zona burgu, do më thonë. Jemi 400 metra nga pallatit, 200-300 metra Ha. nga burgu. Tregojmë apartamentin tjetër. Janë vajza. Se në zona madhe, dy dhoma të Kjo ishte E gjithë prona e mbuluar, gjithçka, është reale, s'ka lustra. Ja, shumë e rëndësishme është e mbuluar me çati nga sipër. Është me çati, Ja po. lagështinë, As të nxehtë, as të ftohtë. Edhe ballkoni, me dy ballkone. Dy ballkone. Ja, për qytetit. Ju përshëndesim. Presim vjen në sërës. Bravo.